qeva dhe tani është të shqetsume për shkak të numit të madh që ka të prekur nga koronavirusi. Në më të vërtit, shqetsimi ju në të bërë të shqetsorët dhe jam interesume të bëj apelin më sinqert. Gjithë atë shqetsorët që nga kanë besu një dhe heqen, jam gjendje me inë gjendë për ta dhe jam vijën e portë frontit sugjerimeve që po na vijnë edhe nga Instituti Kombëtar, edhe nga qendra dhe klinika infektive, të na përfillin sugjerimet tona që sa ditë pi datës 13 jemi në aktivitet edhe në kontakt çdo ditë shumë shtetor, edhe tash duhet të vuna jemi në shërbim tyne. Kërkojmë që t'izolohen të ditë, apeli më i sinqertë është njimi ndaj shtetorëve të komunës Malshevës, po ndaj gjithë atyre që na dëgjojnë tani dhe na shiqojnë, të mbyllemi. Të hajmë bëke kërë për 2-3 javë ditë se nuk bëhatë kja mjetë dhe të kemi kujdes të arrujmë shëndetin në njerës vetarë, të arrujmë jetën në njerës vetarë. Malishevën e ka plokja dukoni dhe përbesoj që na jemi besimtarë në drejtim, nuk kemi frikë, zëtë kemi frikë asë njerë, edhe jam shumë i bindur se e thashe dhe maheret para medjave tjera se zëtën është taj që jep jetë dhe merë jetë. Ne jemi shumë besimtarë se të takelujmë këtë fatë kristinë nëse na jemi të kujdeshëm. Mësë bëni neglizhizë, mos bëni pa kujdesi, po tini të kujdesshëm, ta dëgjoni edhe të mbyllemi për pak ditë, izolohemi, vetë izolohemi, ta kalojmë këtë keqje, ta mundim këtë keqje që kemi pranish. Kryetar, kur jemi tek izolimi, këtu profesori universitar Raman Baxhalizi, i cili vjen nga anët tuaja, tash së fundi e pati një reagim në Facebook, ku tha që nëpër komunën e Malishevës, nëpër Oda janë bë ndaja të ndryshme. Sa është vërtet, pse kjo mungesë e vetëdijes e qytetarëve, për shkak që tha që kumpadhe foto nga bashkëtarët e tij, do thotë duke publikuar nëpër ndaja të ndryshme nëpër Oda. Pse kjo mungesë e vetëdijes në këtë komunë ose pse jo seriozitet nga qytetarët? Po kjo që na ka duhet edhe të bën me kuptuar se nuk kemi kanë shumë të kujdesshëm. Po ata po bëjnë apel se tash duhet të jemi të kujdesshëm dhe ta ndalim këtë keqje. Unë nuk kam po neja të vumë, kam po njerëz edhe ato lokalet e vogla ka pak në mënyrë tinzore që kanë hopë dhe janë dikon një 2-13 vjetë në shkuë dhe në procedura gjyqësore dhe sigurisht se do të dënohen dhe tash bëj apel që nuk ka punë këto ditë. Këto ditë nuk ka punë, ka vetëm izolim. A ju kanë kontaktuar nga niveli qendror, çka ju kanë thonë ose jeni anku ma herët që nuk po ka ndihma sa duhet nga niveli qendror? Çu shëndroni tash? Nuk ka pas ndihma nga niveli qendror, dhe mi janë ku tani veç kanë fillu, shëtë kanë orë disa ndihma nga ministria, shëtë ministrin ka kontaktu, kanë shprej vëlletin që tjenë në shërbim të Malishevës për shkak të rasave të shumë të që kanë dhe për besej që tani dhe niveli qendror dhe të ketë një qasi pak më nërishë ndaj Malishevës. Nga vendi ku vinë tash, do të thotë ku këtë ditë dolem 15 të prej, kur e do të thotë nga e fshat vini dhe jo, pra nga fshat i banjë. Qka ka ndodhë më ata qytetarë? Pse 15 të prejken me njerë? Qysh erë ditaj? Ata të gjithë janë një familjes, janë familje Begaj, të largë sënë janë, ne jemi një kënë 200 familje Begaj, buku një familje madhe jemi, me që datë kjo ka ndodhë, si ka ndodhë nuk dijet bunimi, ka ardhë, ju baje apel gjithë vetruhën dhe kjo është shpetim për njerë nëse në ruhën. A keni informacion kush ka qenë burimi ose kush ka qenë kontakti tyne që me ardhe mu infektu me COVID-19? Ande jo, nuk kemi informacion, nuk e di bunimin ka ka ardhe, me gjatë sigurisht instituti edhe shtetarët që janë të infektu dhe na tregujnë bunimin se ka ka ardhe, imi të urnëmtu burimi. Kryetar, tash pas këtyre rasteve të fundit, a do të merrni, do të thotë, ndonjë mas ju si nivel lokal këtu në këtë komunë, ndonjë mas mashtesë ose do të jetë diçka tjetër si komunë? Sigurisht se po që nga nesër do të kërkojmë që të gjitha lokalet në Malishevë të mbyllen përpas hyjes ushqimore, edhe barnaturët të tjera sigurisht se do të punojnë asnjë. A ka rrezik ose apo e shihni se që ky numër do të rritet, do të thotë 61 shku për një periudhë shumë shkurt në Malishevë. A pritni që mu rrit hala ky numër? Sigurisht se po, se është e vështirë me ulëmtu të gjitha kontaktet. Është pak problem, kontaktet e njerëzve kanë qenë dyshysh në 7 lirë, kanë po vitin se veç 2 ditë kur kemi pas ju ndodhitë në xhonave, më njerë kanë njës njerëz me lëviz. Andaj prej këtu për bëj apel që lëvizet i ndalujnë. Do të thotë, po e pranojnë edhe një farë mënyrë që qytetarët e Malishevës nuk ka qenë përgjegjshëm sa i përket mas apo these rekomandimeve të cilat janë bërë këtu në këtë komunë. Nga nesër, çka ju thoni qytetarëve ose a ju rekomandoni që lëvizin me maska, me dorza, apo çka do të bëni qysh nga dita nesër me të? Unë nuk po kërkoj fajtuar këtu nga ky moment, për atë parashysh se kjo dukuni ka përfshin krejt butën dhe shtetet më të fuqishme të butës. Na nuk e kemi fuqinë aty, po kemi do
ta kemë kujdesin tënë, truhemi, se na nuk jemi të fuqishëm si Amerika, si shtetet tjera, e ka kaplohet Gjermaninë dhe Italijinë dhe gjithë të tjera, edhe Spanin, për na do të kërkojmë të vetë izolohemi dhe të mbrohemi në atë mënyrën tërë si që ne mundemi. Që shëndron puna me ushqimet, që fse ju kërkoni që disa ditë të izolohen qytetarë, që shëndron puna me ushqime, a ka ankesa që nuk po kanë njerëz të ushqimet mjaftueshme për këto ditë dhe tash në çfse ju kërkoni që ata të mos dalin edhe të rrinë të mbyllur në shtëpitë e tyre? Malisheva, si komunë Varfën, brana këtyre dite, i kemi trajtuar 900 familje kemi shpërndarë ushqime. Edhe kemi rezervat millit mjaftë dhe besojmë edhe niveli që ndryrë dhe nga përkra, edhe ju premtej qytetarë dhe ju garantoj qytetarëve se për ushqime nuk dhe të lamë keqë. Cilë është kërkesa, jemi në fond, cilë është kërkesa e kryetarit komunës drejtu institucionet e nivellit qendror, pra Ministrisë së Shëndetësisë? Kërkesa ime, siç e kam thënë gjithherë, për shkak se Malisheva është gjendje që është me postet më të veçantë nga niveli qendror dhe kujdes të veçantë për Malishevën, edhe i lë prapë qytetarët të na drejtojnë nivelin e imi të gatshëm 24 orë në çrrim tynë.